të shtunë prive do të mund të shihni. Mike rikthehet në intervista. Cilat janë të pathënat e artistit? Alves ta përmirësa ju, shtë verë kong, për shtë verë hit. Robert Berisha nis një rrugëtim të ri. Cili është profesioni i ri këngëtarit? Robi plaket kur jenë mosha, Robi plaket kur dënë vetë. Me kënga kolegët ka flirtuar aktoria Semira Latifi. Në kutinë e pyetjeve përgjigjet Albatrit Muqiqe. Cilat janë 10 gjëra që nuk i keni ditur për Evi Reqin? Në vitin 1991. Kush është Grofi, reperi nga Kosova, pjesë e OTR? Këto e shumë lajmet e tjera të shtunë në orën 19. Prive, emision me Liberta Spahion.